një lutje shpirtit të ndriçueshëm të pejgamberit alayhi salam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. S'kemi tjetër të mirë Eva, ndorësh ja Rasulullah. Por në detet fajve jem kam bytmi, me faqen plun po zhytmi, ditë në vajt kur do të pyetmi ndorësh ja Rasulullah. Punt kur do të në shikohen, të mirat e të këqijat kur do të në peshohen, të mëshëftat kur do të në zbulohen, ndorësh ja Rasulullah. Kur të vijen bi njerëzit skutera, kur t'i mbuloj të gjithë menera, prej frikës t'ju bjen punera, ndorësh ja Rasulullah. Kur t'na epën ndorë të fterët, kur t'thonë nefsi, nefsi tjerët, kur t'tremben edhe vetë për nga mberët, ndorësh ja Rasulullah. Gra e bura tri e t'vjetër, kur t'erohen për si letër, përveç teje s'kemi tjetër, ndorësh ja Rasulullah. Kur të kalojmë në urtë siratit, të rëndum tepër prej mëkatit, mos në ndaj prej shefatit, ty, ja Rasulullah. Vetëm këti është uzdaja, se veç ty të shkon rigjaja, kur bënd të bofte krejt dynjaja, ndorësh, ja Rasulullah. Ti e shembulli mirësive, ti e me ndershmi gjithë në bive, si elmazin varë këtin gjive, ndorësh, ja Rasulullah. Ti e dili i ditunisë, je këndryqu e sytë njerëzis, je më i dashmi përëndis, ndorësh ja Rasulullah. Në i Zotë që kryoj i qilë, dhe njëtën tënde ka ban be, në këtë gratë kërkush ma sule, ndorësh ja Rasulullah. Në ruzëll dheut aneman, në gjdo qasë thire të zanë, ty Rasulullah të të thanë, ndorësh ja Rasulullah. Për ty është kryu gjithësia, qëparet bëjnë lavdët e mija, ty të ka livduë vetë përëndia, ndorësh ja Rasulullah. Ty të ka huva botën, se i ke mund besët e kota, me shumë dokumentet plota, ndorësh ja Rasulullah. Ty na e ke kënduë Kur'anin, ty na e ke mësue imanin, ty na e ke diftuë dërmanin, ndorësh ja Rasulullah. Po se në atë udhë ne nuk pëndjekim, pra ne i povuhim e pohjekim, prap këti kryet e përpjekim, ndorësh ja Rasulullah. Gjeti nuk kemi ku të futimi, nderën tënde vim dhe nuk tutemi, se ke shumë më shirë, pra të lutmi, ndorësh ja Rasulullah. Për hatër të bijes Fatimes dhe të samës sësaj Hatixhës, në nënflamurin tëndë nështi, ndorësh ja Rasulullah. Dhe pse në u ka prish morali, lutju Zotit, të na i fali, ndëshkimin bine të na i ndale, ndorësh ja Rasulullah. Lutju fort përëndis, ti mbroj tokat shqiptare dhe Shqipëris, dhe për gjithë njërzit e gjithësis, ndorësh ja Rasulullah. Hafiz Ibrahim Dalliu, si shpërfitët farë njeriu, në ty veç tretët si qiriu, ndorësh ja Rasulullah.